Komuna e Gjilanit, në përkujdesin e kryetarit Lutfi Haziri, Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport, së bashku me klubin e karates Dardania Gjilan, organizuan turneun e 14 ndërkomtar të karates Katana Open 2019. Turneu u mbajtë djelë në palestrën sportive Bashkimse Lishta Petriti në Gjilan. Pjesmarës në këtë aktivitet ishte edhe Drejtoresha për Kulturë, Rini dhe Sport, Deniza Limani, e cila dhe bëri hapjen zyrtare të këti turneu. Ajo deklaroi se ky klub për të 14-ën herë me radhë po organizon turneun tani më të mirë njohur në arenën ndërkombëtare Katana Open 2019. Ajo tha se Komuna e Gjilanit nuk do të kursej asgjë për të organizuar kësi lloj turnesh ndërkombëtar, të cilat turne tregojnë reputacion dhe bashkim të shumë vendeve e kulturave. Ky numër i madh, ky masivitet e jep rëndësinë vetë turnirit. Edhe një herët na nderon si Gjilan me këtë organizim Katana Open. Unë nuk mbetet asgjë tjetër, veç me juru shumë sukses sot, edhe e shpallit hapur turnirin e 14 edicionit Katana Open 2019. Suksese! Po ashtu edhe drejtori i klubit të karates Dardania, Maliç Maliçi, ka falendëruar komunën e Gjilanit dhe drejtorinë e kulturës, rinis dhe sportit për mbështetjen e dhënë për të organizuar këtë turne, duke thënë se pa ndihmën e komunës të kryetarit Lutfi Haziri dhe nën kryetarit Arbër Ismaili, duke shtuar se vështirë se do t'ja kishin arritur qëllimin. A i tha se edhe njëherë po dëshmohet se qyteti Gjilanit është qyteti sportit dhe gjithmonë është përkrahur nga komuna. Organizatori për më të mirët ka ndarë shpërblime duke dhënë medalje dhe kupa. Drejtoresha e DKR-s Deniza Limani, në emër të kryetarit Haziri, ka uruar të gjithë karateistët pjesëmarrës duke ju dëshiruar suksese të mëtejme dhe kalim të barrierave për t'u ekspozuar në majat më të larta të këtij sporti.